Policia ka arrestuar tre persona antar të një grupi të trafikut të drogës në Francë, me vendim të gjykatës së posaçme. Redian Doda, Zabit Fisniku dhe Fabi Isaku janë lënë në qeli. Pas kontrolleve të ushtruara në territorin shqiptar janë sekuestruar 15 automjete, 34.270 euro kesh, 1000 franga zviceriane, 180.000 lekë të reja dhe 9 aparate celular. Në total janë proceduar 17 antar të organizatës, me syre dhe shqiptar, që veproni në zonën e Savojës. Si pas medjave franceze, grupi drejtohej nga disa persona nga Vlora në lidhje farefisnore. Kreu i tij jetonte në Lyon dhe organizonte së bashku me disa shqiptar të tjerë trafikun nga portet e Holandës dhe Belgjikës dhe më pas droga shpërndaj në zonën e Savojës. SPAK njofton se sasia e drogës së sekuestruar këtij grupi ka vlerën e 1 milion eurove. Në operacionin e autoriteteve franceze zhvilluar muaj më parë, u sekuestruan heroinë e kokainë me vlerë 500.000 euro, si dhe u bllokuan 400.000 euro kesh, llogari bankare dhe disa automjete luksoze. Sipas medjave, kjo bandë zotëronte një arsenal të rëndë armësh zjarri dhe dyshohet se kanë qenë të përfshirë në një atentat ndaj një rivali në Shqipëri. Po ashtu ata akuzohen edhe për grabitje të armatosur të një ngarkese me 395 kg marijuanë, ngjarje që ka ndodhur në shkurt në Bruksel.